Të gjithë e mbajmën puthjen e Boris dhe Donaldit në Big Brother VIP 1. Asa kohë këtë moment shënjoi Big Brother VIP 1 duke u mbajtur si një nga videot më virale në televizion edhe në rrjet. I ftuar në galerinë e diell me Ed Manushin, Donaldi ka folur për herë të parë për puthjen virale. Ktu po e shoh që kur kam dalë nga Biku nuk e kam parë. Nuk jam kthyer në momenteve, nuk e kam pasur guximin t'i shikoj më sakt. Këtë video e ka publikuar Romeo kur ka qenë takimi im me Borën. Shumë emocional, shumë drithërues, kanë qenë emocionet forta. Është nga ato emocione që nuk kanë për t'u larguar dot nga mendja dhe nuk ka për t'u haruar kollaj. Donaldi ka treguar se më pas me Borën pas Big Brother VIP 1 ka pasur diskutime të shumta. Diskutime ka pasur, debate, sherrë, luftë, bomba, mina, të gjitha kanë kaluar. Unë personalisht vetë të futem e t'i shoh si video nuk kam pasur guxim, shpreh Donaldi.